بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم هذا النبي الكريم وسلم تسلم كثيرا إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Falënderimet, lavdërimet i takojnë Allahut xhallahu xhelaluhu, krijuesit të gjitha botrave të cilën e falenderoj me një falënderim të veçantë që i takon vetëm atij dhe askujt tjetër, i cili po na bën të mundur që të jemi prezant në këtë eveniment madhështor, për të cilën e lutim Allahun xhallahu xhelaluhu duat dhe lutjet të cilat i bëjmë të na pranojë Allahu xhallahu xhelaluhu. Salatet dhe selamet ja dërgojmë më të ndershmit të njerëzis, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithëve atyre që trasuan në rrugën e tij deri ditën e fundit, deri në ato momente kur do të dalim para mëmërisë Allahu xhalla shanu dhe të japim llogarinë kush siç ka bërë në këtë botë. Nderuar kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame të Kosovës, Preshev, nderuar imam, efendiler, xhamat, ju media, motra dhe vëllezër dhe të gjithë të pranishmit, lejoni që në emrin tim personal dhe në emër të Këshillit të Bashkisë Islame të Kosovës në Preshev, që përshëndesim me përshëndetjen hyjnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Çdo mend se sot jemi të humbur në vigjilje të lindjes së njeriu më të madh që njohi bota ndonjëherë. Pra, në vigjilje të lindjes së Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, natyrisht me një program modest që në vetveten kërkon Kur'an Ilahi, pastaj përshëndetje, ligjërata, recitim e kështu me radhë. Por para se ta eksplorojmë jetën e këtij njeriu që e ngriti Allahu xhalla xhelaluhu ve xhalla shanu, takimeve të tilla për një popull që bindshëm beson Allahun dhe pejgamberin sallallahu taala alaihi wasallam, ju prin fjalët më të nderuara të tij, pra Kur'ani famlart, në këtë rast ftojmë në skenë imamin e nderuar dhe të respektuar, një herit edhe nxënës i shkollës së hifzit të Kur'anit famlar këtu në Preshev, Bilal efendi Jakupin, që të lexoj disa nga citatet e Kur'anit famlar. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Ya ayyuha alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuha alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira
وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. Фальнерой мамин андерувар, лава шкурлифт. Натурисht një prej shkaqeve që duhet të studiojmë historinë e më të ndeshme të njerëzis Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam është se të gjithë ne kemi nevojë për një shembull që të na udhëheq në jetë. Për këtë nuk do të gjesh shembull më të mirë se sa shembulli i Muhammedit alaihi sallallahu alaihi wasallam. Njeriu i vetëm në historinë e njerëzimit i cili jetoi i pasur dhe i varfër, i dobët dhe i fuqishëm, udhëhes dhe njeri i rëndomt, paqësor dhe luftëtar, i vetmi që dinte të krijoj lidhje me të gjitha shtresat e shoqërisë, me qifotët dhe arabët, me vendasit dhe të huaj, me popullin e thjesht dhe me fuqit më të mëdha të asaj kohe, persët dhe romakët, pra ai ishte pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Në vazhdim, natyrisht ftojmë në skenë kryetarin e Këshillit të Bashkisë Islame të Kosovës që ta përshëndes të uimin. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulullah Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'u bi ihsan ila yawmid din. Falendrojmë të madhin Zotin tim, por vetëm për Allahut falë ndihmë kërkojmë salatu shumë selam për pejgamberin tonë Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam, familjes së tij, shoqët e tij dhe besimtarëve musliman. Të nderuar imam, të nderuar xhallar, anta të shkëlqyer për sistemin islam, të nderuar që në prezanto, anta xhamile, lejoni të përshëndes e përshëndetim islam e selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lusit ma dhe zatë që të shpërblej për këtë angazhim të uajnë që këtë nda po për qenë prezent në këtë akademi lidhe me përkujtime dhe Muhammed Mustafa s.a.s. që ka organizu këshilë i bashkisë islame dhe ka Kosovës, për qenë afer njeri u të matë madhë që Allah për që plot dërgoj njerëzimit, i bequar i Allah për që plot për e gjenë dhe njerëzve, i pari cilë dhe të vinë gjenet, e i vetëmi cilë dhe të lejohet shëfaatin, ndërmjetësimin, ditën e gjykimit, atë ditë, kur të tjere dhe të heshtin, dhe të flasë Muhammed Mustafa e Lësë Rabës Ram, dhe të flasë jo për vetit, por dhe të flasë për umetin e ti, për atë që besuan,
E ne lusim inshallah që t'jemi në rrugën e ti dhe në sënetin e ti. Inshallah e dhe flet në emrin ton, në emrin e gjitha tyre që e kanë ndjek, nuk kanë taku asnjëherë, ne jemi pra tyre. Muhammedi alayhis salam në një hadith pra ditëve të veta, tha yesiru wala tu'siru, bashiru wala tunfiru. I mësaj ashabët e ti qysh në kohën e ti, me disa ishte gjallë, prezent në mesin e tyre, tha letësoni fejen, mos e vështirësoni, jepni mishde, mos i largoni njerëzit prej fejes, afroni njerëzit. Feja është e tillë, feja është e gjallë shumë. Në fej ka vend secili, në fej mund ta gjej veten secili vetë veten e vet, por jo në botë kuptimin e njeriu, as në botë kuptimin e imamit. Secili njeri mund ta gjej veten e vet, jo në atë kuptimin që Islami nuk ka kufi fare. Islami ka kufi vetë, por në atë kuptimin e krijueshmërisë, mrenda Islamit secili mund ta gjej veten e vet. Për atë dhe Islami i mbietoi sa shekuj ka mbietur deri tash, lloj-lloj gjenerate, lloj-lloj race, lloj-lloj shkollimi, lloj-lloj lufte ka pas. Edhe tash do të mbijetojnë me gjitha ato luftra që i bënë Islamit në arenën ndërkombëtare, e këtu po flas edhe direkt edhe muslimanëve që për. Gjatë vizitën tonë që i patëm dhe ditë, si këshillë bashkësisë islame, vizita në Gjermani, kemi hasë në disa xhami vërtet një ngushticë prej të tjerëve të cilët jetonin atje. E kemi fjallën për njerëzit të cilët e praktikojnë Islamin, kanë marrë leje xhamit e veta me i ble ose me i ndërtu, prapë se prapë janë shumë të kujdesshëm dhe mençëm në veprat të tyre që ka i bëjë. Sepse me gjithë termin demokraci që i mësuna me pas me i dëgju të Evropës, prapë se prapë ekziston ajo frikë në cilën njeriu ta praktikojë Islamin, ta ruajë xhamin e vet. Disa xhami ende frikësoheshin se ku të çojmë sabahin, ku të vimë fal namazin e sabahut, thotë ta gjem xhamin, si e lam rama ajo pjo. Shkaku se shumë xhamia dhe kemi pallë vetë internet janë sulmuar direkt vetë. Do të këtë kësull i madhë që përbohet islamit në muslimanve është i mirë i koordinuar edhe e ka dhe efektin e vetë, po në të musim madhë i zatë që ashtu se e ka mbrojt islamin, sigurisht që do të mbrojt i madhë i zatë dhe në ditë këtë dojnë para ti. E ne jemi në rrugën e ti, jemi garantuar për Allah, të që përdej nisa jemi duke përmbajt Koranit dhe sunetit që ne jemi fëtu usat për të dëgjohëm dishka nga jeta dhe Muhammed R.S. E njerë farimderi që në gjithë ku, o selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të gjithë personalitetet e mëdhenj në historinë njerëzore janë dalluar vetëm në fushat të caktuara. I vetëmi ishte pejgamberi R.S. e cili e kishte madhështin e vetë në të gjitha sferat e jetës. A ishte madhështor në pace dhe madhështor në luftë. Ishte madhështor si bashkëshort, si prind, si njeri i thjeshtë, në moral dhe në çdo aspekt tjetër. Kur nuk është hakmar për veten e tij, kur nuk ka çelluar ndonjë grua, kur nuk ka shkelur premtimin, kur nuk ka mashtruar dhe kur asnjëherë në jetën e tij nuk ka gënjur. Kësaj radhe për ta zbukuruar këtë tubim, ftojmë në skenë me një ilahi, Benjamin Efendi Hasani. Thank you.
Zgjidhja e botës para se të lindë Muhammedi a.s. në atë kohë e sundonin dy perandori shumë të fuqishme, ajo Perse dhe Romake. Të dyja këto perandori ishin kolonizuese dhe sundonin gjithë botën. Padresia ishte e përhapur kudo, taksat në korrist të popujve ishin tepër të larta, pushtetarët dhe pasanikët jetonin në luks të madh, kurse popullsia në vuajtje dhe mjerim të thellë. Të drejtat dhe drejtësia natyrisht nuk ekzistonin. Ftojmë tani në skenë imamin e nderuar Gazmir Efendi Selmani me ligjëratën e tij të përgatitur enkas për këtë tubir. Urdhëran. Që nxjerrim nga kjo mësim, nuk ka mundësi me ndërtu xhami pa qenë të vëllazëruar. Dhe nuk ka mundësi me rujt unitetin dhe vëllazërin pa qenë. Xhami, jo e cila shëpën vetëm për ta falë namazin, por xhami nga e cila dalin burra, xhami që shërben për të marrë dije, xhami që shërben për të vëllazëru musliman me një tjetërin, xhami që i kryen gjitha funksionet tjera. E kur të arrijmë këtë gjë, na bën që prodhojmë gjenerata të shëndosha, e kur të prodhojmë gjenerata të shëndosha, atëherë jemi ndjenjë me përpilu edhe kushtetuta të drejta dhe të sinqerta të gjithësësi të përfitojmë. Ajo. Kalojmë nga kjo pjesë, tek një pjesë e rëndësishme, tek betejë e Uhudit. Marim disa shkëndija nga kjo betejë. Mushrikët e Mekës, pasi që humbën në luftën e parë që kishte ndodhur në vitin e 2 të Hijrëtit të Bedrit, dëshironin që të hakmerreshin në vitin e 3 të Hijrëtit. Ishin grumbullu 3000 mushrik dhe ja kishin sy Medinës. Me të ardhur informatat e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ishte burr shtetas, edhe pse ishte i zgjedhur nga ana e Allahut subhanahu wa taala, edhe pse i vinte shpaga, me gjithë atë e patë ullë zë të ashtyshme të konsultohi me shokët e ti. Dhe i tha, qëfar është mendimi ju? Ata zhvillojnë betejën në qytet, e që mendimi jemë është zhvillohet në qytet, përshka që sakaket, rrugët, rrugicat e Medinës jënë në vogla dhe në ngushta, edhe kam, nuk ka mundësi 3.000 ushtarë me hy, mirë po duhet 1-2 dhe ma e letë është mundje, dhe në ndihmojnë edhe gratë. Mirë po, shokët e Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, jo që nuk e nderonin, jo që nuk e donin, jo që nuk e respektonin. Mirë po, dashuria për të tregu të rini, e ata sidomos që s'kishin pas mundësi të marrin pjesë në luftën e Bedrit, dëshironin ta tregonin të rini në të rinë betejë. Dhe një Rasulullah, na imi të interesu me zhvillu betejë në betejë luftën. Për çudi, mendimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ju bashkëndit Abdullah ibn Ubay Seluli, krye munafiku. Që në kupton, o ju të ndërru, jo gjithë kush që të përkra një denë tonte, jo gjithë kush që e ka hedhë një shkrim, e që e dim që në bashkë dimësi ka qenë armiki islamit, me një shkrim ti, e që nuk e dim që dhimin e ti, do të bëhet miku jo. Duhet me këtje një kujdeshëm, ka mundësi të përkra një dimin tonë, ashtu duket në qikim të parë, mirë më në këtë dim brëndësi e ti, që farë që së njime dhe që dhime ka. Nga sa Abdullah ibn Ubay Seluli dëshiron të zhvilloj lufta me dinja dhe përhak e pejgamberin, jo për me fitu musliman, për për të më shef, ma let me kalu lufta dhe mas luftës, nuk dhjetë kush luftoj e kush më mbyll dhe kush më shef. Atëherë, kur vendosën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ishte i dërguar i Zotit, edhe pse i vinte shpallja, me gjithë atë, kur i pa gatishmërinë e sahabeve, që ata të luftojnë betejë, ta tregojnë trimin e tyre, vendosi që të shkojnë betejë. Gjatë rrugës, Abdullah ibn Ubay Seluli, që ishte 1000 ushtarë, i bindi 300 munafik tjerë që të kodrina dhoshe i hejnë, të kthehen 300 ushtarë. Ku ishte numri i vogël, me 1000, mbet me 700, u demoralizu muslimat. Me gjithatë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur arriti të kodra u Uhudit, e cilë është kodrë e pandërfreme 23 km, gjënësi 3 km, për balë së është një kodrinë e vogël dhua Ajnejn, apo Gjebel Rumat, apo Gjebel Ajnejn, kodra është i djetarëve, aty pozicionoj ushtrinë e ti dhe i tha 50 ushtarë, ju obligoj që të hypin kodrinën e shidjetarëve,
në krye me Abdullah ibn Jabir. Dhe tha, ju nuk guzoni të lëshoni kodrën pa lejen time, pa lejen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo që më duhet të thonë edhe ndër ata që ishin në kodër ishin 50 vet, ndërsa ata që ishin në fushë betejë ishin 650 tjerë. Në shoqërinë tonë kemi nevojë që të kemi njerëz të kodrës. Qase njerëzit që janë në kodër, njerëzit që janë ngalsi, i shohin punë më mirë se ata që janë logjinë dhe poshtë. Andaj ata që e mësojnë këtë Kur'an, ata që e mësojnë jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata janë njerëz të kodrës, njerëz të dijes. Ata janë njerëz të kodrës. Ata i shohin më mirë punët. Andaj edhe pse numri i tyre mund të jetë i vogël, por efekti i tyre mund të jetë i madh. Mirpo, në momentin që ata e ponë që beteja shkoj me përsit e besimtarve, edhe plashka luftës kishë mbetë në tokë, edhe pse ishin shokët me nga mbetë sallallahu alaihi wasallam, fillun me e grumbullu plashën e luftës. E këta që ishin në kodrë thanë, lufta përfundoj, shokët e tonë për marin mbetej plashka e luftës, në mbetën pa plashë. Kishin haru se në mesin e të në është i drejti dhe i sinqerë. Thatë Allah, u minë ku me njuri dhe dunja, u minë ku me njuri dhe erkër. Për juve ka dikush që e donë dunjan, e dashtë dunjan dhe dikush që e dashtë e ahiretit. Dhe e vendasën, Abdullah ibn Jabir ja kujtoj se për nga mbedi së dhe na ka urdhru që t'jem në kodrë, dhe jo me në shumë pozicion me gjithat njerës të kodrës, njerës të dijes, njerës që e shifshin mirë dhe thanat, vendasën të presin nga kodrina. Kur largun nga kodrina, atëherë sunuaj Khalid ibn Walidi dhe pësun disfat. Mirë po, ndërum, që ka marë mësim nga kjo? Njerës të kodrës duhet t'i mbajnë pozicionet e të ne. Pa më varësishit interesi poshtë atje i dunjas, ata janë elit. Ata duhet t'jen elit, andaj muslimani duhet t'jet elit. Muslimani duhet t'jet i kodrës. Muslimani nuk duhet të loje amanetin që e ka mbisur e ti, e ti vetë mas interesit dunjas. Andaj, kur zbetëm nga kodrë, e pësum disfatër. Me gjithë atë, fjena mësonë, musliman këtë betejë mund të mësin të madh, nuk humbën, përfituan, nëse e kuptuan që pavarësisht që i merr njeriu shkaqjet dhe sebebet, nëse nuk e pret fitoren nga Allahu, është i humbur. Po edhe nëse e pret vetëm fitoren nga ana e Allahut dhe nuk i merr shkaqjet dhe sebebet, përsëri është i dështuar. Me këta mësuan musliman që qëllimi nuk e arsyeton mjetin. Qëllimi ka qenë i mirë, i të punu kelimetullahi hel ulia, me si në fjale e Zotit me larta, mirë po shkashtë dhe sebebët nuk i morë, edhe këtu të shtanë. Me gjithat, ata që lishun kodrën ishin 40 vetë, kur në librat historisë nuk kemi mujë dhe nuk ka me gjithë dikush që kush kanë qenë këta 40 vetë që lishun pozitët. A nuk ju ndit shumë mirë, mirë po për me eru identitetin e këtu në besimtarën, nga se ta kërpun faljet e këllohu, subhanë tala. Këta analizum se edhe në drejt e këhumbja dhe i të dështimi. Allahu i tha, kjo është nga vetvetit e juve, nga se ju dhatë mas dunjas. Mirë po, obligimi besimtarë dhe muslimanë dhe shme eru identitetin e ati personi. Këtë nejmi i gabimtarë, mirë po maj mirë i për neve është ai cili pendohet, andaj, mos e në përkëm gabimin e ti, falë, mshira, arsueto, eru identitetin e ti dhe familjes ti. Dhe mësimi maj malë që mirët këtu, është se sa herë që na e lojmë urdhën e pejgamberit, fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i jemi mas interesëve të dunjas, kemi e qenë të poshtruar, të nënçmuar dhe të përbuzur. Kalojmë nga kjo deri tek e fundit, tek lufta e Hendekut. Në vitin e cilja ndodhi në vitin e 5 të Hijretit, moshikët e Mekës të mdhefosur nga ky dështim, këtë betejë vendosën që të përgatisin një ushtri për 10.000 ushtarëve me fisë të tjera për dhe të ta sulmojnë Medinën të japin fund një herë për gjithmonë Islami dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur i erdhi informacioni te Resulullah sallallahu alaihi wasallam, në mesin e tyre ishin vetëm 3.000 ushtarë. E prej atyre 3.000-ve 1.000 nga ata munafik. Atëherë kur e pan rrezikun Selmani tha ja Resulullah, kur ishim ne në Persi këtu një herë, kur kom qenë Persi unë, kur i zhvillonim betejat, hapnim hendesje. Andaj, apo e miraton mendimin tema, apo e përgra mendimin tem që të hapin hendek. Dhe u hap një hendek 4 km e gjysë. 6 metër i gjamë me 4 i fillë.
kur erdhën mushrikët e Mekës, pse nuk kishin pa asnjëherë gjatë historisë tyre një lloj strategjie të tillë të luftës. Me këtë çka do të thonë, u pengon që ndrun shtet rrethim një muaj dhe u largun me lejen e Allahut subhanahu teala. U ndërum, jemi dëshmitarë gjithë ne që jemi të ekspozuar për ballë fitneve. Jemi ne të ekspozuar dhe familjet tona dhe shoqëria jonë për ballë problemeve, për ballë degenerimit, për ballë shturjes. Andaj, e vetëm një gjë që na mbron dhe që duhet mbrojmë është të hapim hendesje. Por jo hendesje tila, por hendeku që ne mujmë me hapsot jo në institucionet e mirëfilta, që duhet në cilë në burra nga të institucionet. Hendeku i vetëm është gjamia, hendeku i vetëm është institucion i shkollë, me njërë shëndosh, me interesa madhore dhe jo interesa dunjas dhe partijake, vetëm kështu hapim hendekje për balë të në krizave të të identitetit dhe të moralit. Dhe në fund, ojë të ndërrum, për nga mbeli sallallahu alaihi wasallam në vitin e 7 hijretit, në luftën e Khajberit, unë alën me pushu një natë për para, dhe tha, le o këtë jenë në rajat e gëdën, kjo i mi adhon flamurin, u dheqin e ushtris nesër, një njeriut që e donë Allahun dhe për nga mbeli, dhe që e donë Allahun dhe për nga mbeli. Shkun të sahabët, jetu ku në lejlet e hunë, nuk për i zinë gjumi të natën me ditë kush është nesër ajë person. Mirë pështrohet pyqja dhe mirë mësimi. Sahabët a nuk i nëzuni gjumi për shkaj se cilë do tjetë që do të ambaje flamurin, dhe cilë do tjetë i nderumi dhe respektumi, apo nuk i zu gjumi se cilë do tjetë ajë njeri që redon Allah dhe për nga mbedi. Përgjigjën e marëm tash, në mëndjes u afrun sahabët dhe po e presin, kam do të aftoje për nga mbedi sallallahu alaihi, cilë do tjetë iftuari. Dhe tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, është mesin tuaj Aliu radhiyallahu anhu. Tha nuk është Aliu në mesin tonë. Atëherë ftuan Aliu radhiyallahu anhu. Po të kishte qenë synimi i sahabëve dhe pagjumësia e sahabëve se cili do të jetë i pari, cili do të jetë udhëheci, sigurisht në momentin që e kuptuan që është Aliu, se cili kishte thonë, unë jam meritori. Mirë, po deri dhe gojja aty nëse cili është i dashur tek Allahu dhe cilin e don Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse është deri jon dhe gojja jon apo na donë Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sigurisht që do t'i prim proceseve përpara, nuk do të shpërçohemi dhe nuk do të ndahemi. Kjo është mësimi që ndron, e në fund i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Aliu radhiyallahu an, "Mu bo sebeb ti, në uzu di kanë rrugt Allahu subhanahu wa taala, është më mirë se krijt devet e kuqe me ti dhon. Me një transmetim tjetër është më mirë se krijt dunia me ta dhon, me ta fal." Po i tregon kujt? Komandante që kam i pri luftës, me i të rëgu që ne nuk jemi për luft, ne nuk jemi për me dirë gjak, dhe ti si komandant, synimi jëtë, këtë duhet me qenë, ti si prijës, qoft i shkollës, qoft i gjamis, qoft i familjes, këtë duhet jetë dirë tjetë, që të reflektosh edukat, moral, të këtë tjerët, dhe të atish që nëse ti bëhë sebeb, dikush më nëzu për shak reflektimit moralit të në të latë, të Allah është me në është të këtë dunia në të falë, këtë interes në ti. Dhe krejt në fund, o ju të ndërum, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ky udhëhec i drejt, ky udhëhec madhështor, ky njeri i veçuar nga ana e Allahut subhanahu wa taala, në moment, nga se e përmbushi të ndotë, detyrën e ti, i herë pa dyshime dhe fundi. Para se me i dalë shpirtin dhe me dërzu shpirtin e ti të Allahut subhanahu wa taala, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam së më rëndë. Së mundje, sa që nuk mund dhe me dalë me e farë namazin me gjemat, edhepse shpija e ti, shpija Aishës radiallahu anha, ishte vetëm dela dhe me dalë në bashkën e gjennetit. Një ditë fedetve që boni ma mirë, e dhe në mesin e sahabeve dhe ju tha shumë të ti. A ka kush që i ku me hynë në hakë, dhe ka me marë hakin të one, sot është ditha që gjithës e cilin të marë hakin e ti. Po heshtin sahabën dhe po qajnë të gjithë. Jashtë një zonë nga mbrapa, të tja Rasulullah, unë e kam një hak me marë të këti. Në një luft prej luftave, duke e rështu një safin, unë isha jashtë safin dhe tim kim shumë e shtakë, në barkën tim dhe më kilendu, andaj du të marë hakin sëtë.
Po e shikojnë sahabët kush është ky njeri që do të merr hak ndaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai i cili u bë shkak me nxjerrja e arsyeve në dritë me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Ai i cili besimi jon nuk është i mjaftueshëm dhe i kompletuar, nëse nuk e dojmë atë më shumë se sahabët vetë tona, familjet tona dhe evlat e tona. Andaj u afru kur po e shohim Uqashe ibn Muhsin. Thënë, ja, Uqashe, ty për cilin Allah, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam boni dua që ti mos më kombi atë ty me 70,000 që ti nuk do të ketë për ty ndërmjetësim, ti më don me marr hakun te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe u afru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me shpreh gjoksin e tij të ndershëm, dhe u afru dhe përqafoi dhe puth fort. Nëse kuptoj se janë qasët e fundit të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, andaj ta shfrytëzoi që ta shijoj afërsinë e tij. Ja kjo vëllazër, po duhet me thonë që ata që kanë përgjegjësi, ata që janë përgjegjësi, qofshin familje dhe zonë, qofshin shoqëri, duhet ta dinë që një ditë kanë me dhonë llogari për Allah subhanahu teala. E zullumi që ja ke shkaktuar dikujt, më mirë është të më ta marrë hakin këtë dunjë se sa më ta kutë tek Allah subhanahu teala për zullumin që ja ke bërë. Dhe krejt në fund, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fjalët e fundit, i tha, fjalët e tij të fundit ishin as-sala wa ma malakat aymanukum, namazi dhe ata që i kemi përgjegjësi dhe shikimi i tij lart të mirës kur boni pak më mirë u afu deri tek dera e xhamis dhe menduan se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po futet brenda po falet me ta, mirë po ky është shikimi i fundit lart të mirës i Resulullah sallallahu alaihi wasallam u pushtesh nga si i pa musliman pa shumë safe, i pa musliman duke qenë me ndamanetin e Allah subhanahu wa ta'ala, edhe kështu e dërzoj shpirtin e ti. Me fjallët e fundit namazi dhe ata që kini për kujdesje, dhe me shikimi lam të mirës duke i pa njëzit namaz. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala, që ka më mësoje që dhe vetëmomi me ta, të regullojmë raportet në mënyrë vertikale me Allah subhanahu wa ta'ala, e të reflektojmë ata në mënyrë horizontale, ta mundsoj Allah subhanahu wa ta'ala të mbyllim brimat që posulmohet islamit qofë me dijen tonë, qofë me edukatën tonë, qofë me pasurin tonë. Ta mundsoj Allah subhanahu wa ta'ala që ta ruj imunitetin në gjami, me gjami, dhe të ndërtojmë gjamija duke qenë të unifikum dhe të bashku. E rusim Allah subhanahu wa ta'ala që t'jemi për njerëzët kodrës, për njerëzët lartësisë që i shofim punë dhe nuk i jipemi pas interesëve të dunjasë, por e qojmë amanetin e Allah subhanahu wa ta'ala në vend. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të nabojë për jatë në njëzve, që mundohemi të hapim hendetje për balë të nëve krizave, morale dhe identitetit tonë fetar. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të nëmësojë në fund, nëse jemi tilë, pa dyshim që vdekja ka me ardhë e mirë. Nëse jemi me karakter tilë, nëse e marim shembull Resulullah sallallahu alaihi wasallam, s'ka dyshim që përfundimi ka me qenë i mirë dhe i këndshëm. Elusim Allahun xhelle veala që ta mësoje të pijmë ujë nga dorët e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe pse në këtë dunja Allahu na ka privuar, nuk e kemi pa Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun xhelle veala që mos na privojë ditën e gjykimit, mos na privojë në xhennet, takohemi me ta, shoqërohemi me ta, ta përqafojmë atë dhe pijmë ujë prej tij. ما بني الله في الزيادة يقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فالدرت قزمن فال. نظروف دي ساتشاست چطو فوكسوه مي سامشون نيتم практиك دوشمرين практиك تفت پیغمبری صلى الله عليه وسلم مش ني پریبیلاجی مال تفلاسوش پر امرين اتی ني دیتار po i mëson të disa studenta, po ju spjegon të fejtë. Dhe në mes të spjegimit, kjo djetari ungrit, u largua prej studentve, prej nëzënzve, shkoj, mori avdes, ndroj robat, pastaj u këthyje dhe filloj ligjërimi. Duke dashur të filloj ligjërimi, dikush ndërpreti tha, o mësu si dashur, tha, a ka mësi, qëfar jetë duke veprua, qëfar veprove në këto momente, tha o të dashurit e mi, tha, a nuk pedini se për kënd po dëshiroj të flasë, sot kam dëshirë të flasë për Muhammedin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sinqerisht, një histori e bymyer e
jetës praktike dhe devotshmërisë praktike të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Te ati personi që Allahu xhalla xhelaluhu wa xhalla sha'nu i tha qul ya ayyuha al-muddathir qum fa anzir, o ti që je i mbuluar, qohu dhe qorto. Pra me këtë mision do të na vjen recitali nga Ejub Haziri, o ti i mbuluar. O i mbuluar, sot të gjithë udhëtuan dhe erdhën këtu. Erdhën fjalët të shkruara dhe të pashkruara të poetëve. Dhe gabargjet e tyre dëgjuesit u kthyen në shikues. Erdhën melodit dhe më bën të qaj edhe për gjunajt që nuk i kam bërë. Erdhën aromat më të mira të trëndafilave dhe thash se viti u bë me një stin. Ah, se kur të mos vinin asnjëra nga këto që erdhën, dhe në vend të tyre të vije ti, o i mbuluar, që të mbuluarit e ke zbulim. O i mbuluar, gjatë kohës kur unë po mahnitesha me dhuratat, dikush nga skaji i qytetit bashkoi emrin tënd me emrin e dhuruesit. Atëherë e pyeta veten, çfarë të bëj me trupin që në fund më duhet t'ia kthej dhëut? Pyetja, përgjigja më kthye me pyetjen, çfarë do të bësh me shpirtin që ke brenda vetes, por që s'është i yti? O i mbuluar, sot erdhen nga të gjashtë anët, se cili foli për anën e ti, se cili soli nga një lule nga anën e ti. E unë qëndrova në mes të kopshtit, rrëthuar me lulet e të gjashtë anëve. Ah, si kur të mos vije ti, që të mos ekzistonte asnjë anë, që të mos mbulohesha në asnjë lule, o i mbuluar, që me mbulimin tënd na zbulove të dukshmin që nga fuqia e madhe e dukjes mbetet i padukshëm. O i mbuluar, sot erdhi uji i burimit për të mashuar etjen. Pima, por uji i gjetullëtimit kishte marrë me vete edhe plehrat, prandaj etja aq sa mushua, aq edhe mushua. Kështu ndodhë të gjithë atyre që presin ujin të vijë të këbuzët e nuk shkojnë vetë të këburimi. Etja dhe ujë janë dy e jo një. Edhe pse etja dëshmonë eksistencën e ujit, mbas ujit nuk eksiston më ajo. Ah, si kur të pia ujë nga duar tua, o i mbuluar, që mbas mbulimit tim të mos zbulohesha i jetur. O i mbuluar, sot në mungesën tënde të pranishmëve u them, mos më ngjitni në malin e përgjakur të zemrësime, nuk më mjafton as përqafimi se më bënd të ndihem veti dyti, base nuk mund të kuptoni se pse zemrë është më e fort se dhimbja. Ndaj, më jepni ilaç për trup se mua po më dhem shpirti. Për ndarjen nuk ka ilaç tjetër përveç bashkimit. O i mbuluar, nuk mund të bashkohem me ty, por as nuk mund të ndahem nga ti. Prandaj, ende qaj derisa lotët të më bëjnë gjak i dëshmorit, e gjaku i dëshmorit të më bëhet ngjyrë e penës së dietarit, e me penën e dietarit të shkruaj fjalët e zemrës që goja s'mund t'i thot. Lotët nuk të sjellin dhimbje, po dhimbje të sjell lot. Mos thuaj, o Zot, un kam dhimbje, por o dhimbje, un kam Zot.
dhe krejt në fund të ndëruar të pranishëm, do të kemi një ilahi dhe pas ilahis për ju enkas, kemi përgatitur edhe një koktej këtu afër të Excel-i dhe me këtë e përfundojmë programin tonë modest, gjithmonë duke e lutur Allahun Gjellëshenu për mundin që e kemi bërë, që është përblej Allahun Gjellëshenu me të mirat e tija, velhamdulillahi rabbil alamin. Yeah.